KQZ ka vendosur të injorojë vendimin e presidentit për anullimin e zgjedhjeve duke vazhduar përgatitjet për procesin e 30 qershorit. Dy orë pasi në ambientet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve mbriti dekreti presidencial, katër anëtarët e këtij institucioni të propozuar nga Partia Socialiste, e cilësuan atë në kundërshtim me kushtetutën. Ndërkohë që ndjerja e dekretit në nëntor 2018 është pas një dyshim kompetencë e presidentit, ai ka diskrecion vetëm të caktojë një datë brenda periudhës zgjedhore, por jo të shkojë përtej kësaj periudhe dhe akoma më keq, sikundër ka ndodhur sot, të mos caktojë fare një datë zgjedhësh, sepse praktikisht, duke shfuqizuar sot vendimin e nëntorit, dekretin e nëntorit, Shqipëria është pa një datë zgjedhësh. E konsideroj dekretin e presidentit një akt nul, ne të vazhdojmë për të garantuar zhvillimin e procesit në datë 30 qershor. I vetmi që u pozicionua në mbështetje të dekretit presidencial ishte kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klemen Zguri, i cili theksoi se KQZ ka detyrimin të zbatoj vendimin e kryetarit të shtetit. Unë nuk jam gjykatë kushtetuese që të vlerësoj se është apo nuk është i ligjshëm dekreti presidentit. Për mua, dekreti presidentit është detyrues dhe më duhet që të respektoj vullnetin e tij. Kështu që për çëm spaku i qetë vetë në të paqartësi të madhe që ka përfshirë vendin tonë, unë jam i detyruar të qohem dhe ndoshta kolegët e mi mund të zhvillojnë dhjetën ose nëse gjykojnë se janë në të njëjtën logjikë me mua, mundemi që të bashkohemi. Faleminderit. Pas largimit të kryetarit Zguri nga mbledhja, katër anëtarët e KQZ-s vazhduan me marrjen e vendimeve për përgatitjen e procesit zgjedhor të 30 qershorit, duke miratuar ndarjen e fondeve për fushatën elektorale të forcave politike që garojnë në zgjedhjet për pushtetin vendor.